Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip në Dritare Televizion. Do të flasim sot përsëri për një histori shqiptarie. Kur mbyllet viti dhe fillon bën bilancet e tua dhe gjithmonë je i pakënaqur nga vetja dhe thua mot do e dal, mot do bëj më shumë para, mot do bëj më shumë udhime, mot do bëj më shumë punë, haron që disa njerëz nuk jetojnë, disa njerëz që nuk i bën këto llogarira, disa njerëz që sepse nuk bëjnë këto llogarira, quhen heronj. Babai në një eroj kam sot të ftuar, është zoti Osman Caka, live nga Britania e Madhe. Mirëmbrëma, zoti Caka. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta zonën e. Ju më keni ftuar në kullën tuaj, më keni ftuar qysh në verë, më that e ngritëm, më that shprehi mirë që jam babai martirit Ilir Caka, e kam ngritur këtu shtatoren e Nën Terezës në vendlindje, i kam çuar amanetin djalit. Në Manchester. Po, në Manchester. Dhe në vendlindje, në fshatin Vat, po, ju i keni quar në vend të amanetin djalit për të ngritur kullën e shtëpis, kullën e djegur. Është e vërtet, ashtu edhe kemi vepru nana i Ilirit në vrija dhamë. Keni bërë, cili që e amaneti djalit? Djalit gjithmonë ku ka qenë në zanë shëmbëllori drejtimit shkencave matematikor vitin e tretë, edhe gjithmonë thëjke se kam dëshirë të ngriti një kull. E dhe shë abirë kull të rritësh dhe të ngritë që ta edhe në ja quma manetën vend. Kjo është kjo kull dhe që kemi ngritë na. Mund të atregojmë historinë e djali tuaj? Unë e thash heroj, po njerëzit në vitin 2022 nuk kuptojnë më çfarë është heroizmi. Po ta keni bërë, tani që bëhet gjyqi në Hagë, njerëzit ka një lloj indiferenca. Njerëzit në Tiranë, njerëzit në Prishtinë, thonë, hajt tani se diçka kanë bërë, njerëzit janë indiferent ndaj lirisë, sepse e kanë, nuk e kuptojnë. Shi që zonja, dunga, ona një diçka du më thëmë. Bë, njerëzit të cilë nuk kanë humbë, nuk e din dhe ingën, është e vërtet shumë letë me forë, por na ata që kanë humbë, prindë, familjarët e tyre, fëmijët e tyre, ata e din se shka është dhe ingën. Sërbi, apo aty të na, e kanë vratë 13 vjetë. 20.000 janë të dhënuar. Janë 220 shtëpi të djegura. 240 janë objekte fetare që janë djegur. Dhe me thonë, e është e shkërmu me Kosova, dhe sot përgledit nga Evropa endë, po përgledit nga Evropa Serbia. Edhe si të mos, ky ministri, kryetari Vučić, që po vjen shumë lirë në Shqipëri, pa këpër të kërpi, a nuk mendon se shka ka bon kundër popullit, a ka qenë ministri me informacionin në kone Miloševićit. Njeri ma jau për të Miloševićit ka qenë. Do doja të rikthehesh atani, të rikthehemi bashk, qëfar ndodhi shumë vjetë më parë? Kthehemi atë ditë, ku ishit ju? Ku ishit ju? Ishte 13 prillë. 13 prillë i vitit? 1999. 13 prillë 99. Po, kur forca sërbe, herët në mëngjes, kishin fillu, herët në mëngjes, kishin fillu të bëjnë rrëthimin e këtyre lokaliteteve, Lomaj, Piperika, Coka, Lëgjëndeme, Slatin, Brodi, shumë, medikametër, dikon 15 km. Më falë, ku ndodhët fshati juaj? Fshati im ndodhët në komunën e Kaçanikut. Komunën e Kaçanikut. Është fshat i largët, fshat i largët. A është dikon një 12 km prej Kaçanikut. Prej Kaçanikut, po. Po, 12 km është në veri, që shkon e rruga për Tetovë edhe Globoqicë. Aty është në të shpatijet e Marit Sharët, janë shtina. Ju keni jetuar atje gjithmonë, apo keni ikur në Angli ershëm? Jo, unë e kam jetu gjithmonë, deri atë ditë kur në kanë vrahë dhe në kanë djekë, tërsisht i kanë djekë fshatin, janë vrahë 15 vejtë. Më trego, këthemi dhe njërë në atë ditë, që ti do ta, që ti këthesh në një, këthesh pesht e ka jo ditë, apo këthesh për ditë? Këthena për ditë, se unë e mëj menë shumë mire dhe që të mërë më dorin parasysh e aja masakër që është bo. Iliri edhe Jakupi kanë qenë në rojë e fshatë i atë ditë, pre orës 2 natës, deri ora 3-45 minutat më nxjesit, kur kanë arë forësa sërbe, në 4 drejtime dhe kanë rrëtheku këto vetë marime që i seka marja. Serbët kanë ardhur, pa pare lajmërim, kanë rrëthu fshatin.
Po, no, no, të në kanarë, dikun pa drita në orën 3-45 minuta kanarë dhe janë stacionu të shtupia e Halit Korçit në Dogonaj, e këto prej lakësie i kanë po se po vinë. Mi po i kanë po në 4 drejtime kanarë. Djali ishte eroje, do me thënë, fshati... Djali ka qenë eroje me Jakupin. Po, fshati ka vendosur eroje që të prisë, sepse ju po e prisnit, më në që ata të vini. Po, ne, prisme atë se ka qenë qëtë mund, ne kemi organizu eroje dhe kanë qenë pa orën, ta. Mi po ke kanë vëzhgu, edhe i kanë po në ora 3-45 minuta të shpia e Halit Korçit, kur i kanë po forësat sërbe duke u grumbullu. Kanon nga drejtimi Perizojt, ka qenë inkut, edhe një qendra raketore ka qenë Bashdarhonë e qytë një qendra ma e modë raketore sërbe, ka qenë vendosën në Bashdarhonë një fshat mes Semojës edhe Bajnicës, që ka vëzhgu këtë teritorin e këtë lokalitetit. Edhe kanon në drejtimin e ka qenë këtë vjetës gjithë atë sërbë, që au këmë dërgu lisën, kanë morë pjesë në masakën tonë atë. Apo më dëgjëm? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Dikun ka ora 5 e mëngjesit, kanë orë dhe janë zbarku të proni i Hakilomit, të gjitha forësa sërbe dhe kanë shku në drejtim të kodrë sakës, është një rafnore të lartë, kodrë sakës, dhe aty kanë vëra 5 veta. Vrarë dhe masakru 5 dekat. Vrarë njërës që i gjetën rrugë, i gjetën aty, i gjetën shpi. Po, jo, po, duke i ka të se ke janë largu për shpia, dhe e mi largu për shpia, se ne kemi di se shka në gjonë, dhe e mi largu, e mi mshejt në përmolle, edhe ata kanë ikë në drejtimin në akë, në shku, dhe janë vro, 5 vet janë vro dhe janë masakru. Pastaj dikur ka ora, në ora 13, janë vrarë edhe 2 edhe 1 shpjagos të pruni cakës, edhe janë zonë rovë, dikun 300 antarë familje saka, i dura, i bajnins, shka kanë qenë atë, shka kanë orë janë tenaqë janë vendosë, edhe janë zonë aty, edhe pas pak kohë, i kanë vrarë në prue, 3 veta, 2 vlazën, edhe 1 shpjagos për vdekje, ku ajnë orët e mromis ka vdekë në shtokë, ka vdekë. Edhe ka fillu, dikon ka ora 15, janë bjek e gjithë lojgja cakaj, në tërsi një, pastaj janë vrau të rura e Lepencit, është vrau Jakupi, i Liri dhe i Zahiri, në lumi Lepencë. Ku i vran djalin? Ku ta vran djalin? Ku e gjetën djalin? Ku e vran? Djali është vrau të lumi Lepencë, a dikon e ka bojt lumi 4 km dhe është gjetë të vend të një vendi zoldi Atrakës, e ka gjithë të zemë dëdoshi me disa shumë. E ka ndërë pëllumë, të vrahë. Dhe ta kanë silë ty? Jo, ka orë një mujë kovaci, se unë e kam qenë të mlidhë kufoma, ku më organizu, nuk e di se qysh, po ashtu zote ma ka unë atë fëqi, ku më organizu për grumbullimin e kufoma, 5 kufoma në altë atje, të dynë prue, aje, maja rona ishte aje, mi adonë dimën, ati që ishte i plagosën në ranë, edhe s'kishe ku i dhomë ndime, a ishte me e shtirë për mund, që ishme bo organizimin edhe kume qurë, në ishme në tërëthu, edhe konë shumë e ronë, ajo, mi po kemi organizu, e kemi deportu në pra të rëthem, edhe e kemi dërgu deri në shtabin e UQK-s në Zharkë, po atje së një ka që dhëmë bjabë. Osman, ti po mblidhe ku format e tjerve, ndërko, qa të thoshte zemra për djalin, se ti nuk di e gjë për djalin? Shë që është puna shumë interesante djallit, se na e kemi ndëgju krismet e atyme. Kemi ndëgju krismet, edhe e kam po kush e ka djekë shpijen të ime, kush e ka djekë shpijen lojën e cakve, di komplet. Edhe, kur kam krisa i rafoli e ormeve të prona, e kam di që aty koni një masofër. Por, ka kanë duhet, nuk e kam di. Edhe aty janë vro tre vejt, janë pagos dy, edhe janë zonë në ropë 5 dhejtë. Edhe dikur vonë, dhe e sa ishme në atë kujë grumbullu ku poma, dhe shpia besim cokës i djarë i ri, ka orë mujë kovoqë dhe ka thonë mu se papasije me shnetë të ashtë një. Ta du me të adhonë i lajmë, ta shumë. Veç ma jatë, ajo tu se për mërzitën, por në kam thonë jo, që janë të mërzitë, edhe më tha se djarë jetë është gjithë i vrobë të zalli Atrakës,
ku janë të rujt 4 persone, kanë rujt 4 persone, ku kanë shkoj, kanë gjithë 4 persone, duke rujt kufomën e djali ten. A prej ljumit e kanë zerë Azem Dodoshi me Aziz Gjofi. Ndërsa e në konë të rujt, Sinan Dodoshi, Femin Dodoshi, Mërgjan Dodoshi, edhe Kadri Dodoshi. Kur e varo, ku e varo së djalin? E ajo konë, ata dhe sa kemi qua ata për midon dhima ti, që ishte i plagosën, a i kërë që ka që me kori, që ka që një karos me kori, edhe a i ka morë kufomën të eme dhe ka pru nalë të shpija vëcimit, ku i kemi ngrumbullu këtë kufomën, i kemi ngrumbullu 7 kufomën, dhe në spi, edhe një e kemi lonë, 3 e kemi lonë të shpija e Shabalomit, të kanë qenë e Sëllogjës atje, edhe të nesër të kemi vorosën në orë, në 14 të kemi vorosën. I keni varos? I keni varos? I keni varosur bashk, të gjithë? Ja, i kemi varos si cëllë i borë në vetë. Jo, kuptoj, po, në të njëtën ditë, njërësit që... Po, me të njëtën ditë i kemi varos gjithë, edhe atë ditë në kanë rëtheku pra forca sërbe, mirë po, me thonë të drejtë, nuk jam largu, me nëmë kanë thonë shumë njërës largovë, largovë, në thashë, unë e kam pas menin që të jetë jali, edhe kemi bon borimin, e kur jam këthyt Po është interesant se gruja ku ka shkull pa posë, se tega e ta, ku e kemi prun këtë djallin me karos në ofën, se në përterë e kemi prun, ka dorë gruja e ka thonë rejës, bi, e ka posë një kepë për vjenë, të shka u bon, dhe një nënë kërgjën, kërgjën, për të të mësë mërzitë se se e pa për vjenë i liri. Kje ka disë është e vrëmë. Edhe ka shku i ka thonë djallit, i ka thonë djallit, i ka ropër për ty edhe i ka thonë djallit, që qëtë bashkë me shnetë pjohë, edhe një pikë letë nuk e ka shumë. Keni vuajtur shumë? O shumë interesant se... Po në Shqipëri din shumë pak për vuajtje tuaja, kjo është një fatkesie ma... Unë e duha ti falinderoj... Se deshta mi falimderu që ishtë fillojnë me gjithë lozën të mota shqiptare që i kanë srehu shqiptarë në Macedoni, në Shqipëri që kanë ardhën në Macedoni, që më të vërtet, une kam dëgju shumë që i kanë posë një mikë pritje i vlaznore, jo, se nësi kemë të vlavi në këtë me shku, mësafirë. Po vlaznore i kanë prit, me shka kanë posë, me buke, me kërpë i kanë prit gjithë. Une du t'i falimderoj të gjithë ata njerës që i kanë kontribu atë Po është konë shumë randë, se njerës kanë qenë këtë traumatizu, dë vujtën, kanë nejtë në përmolit dhe mujtë tonë, ma është ka posë edhe më sidhë, një po një për këtë falje. Fëmi të tjerë përveç i lirit? Po, atit i kemi vërros, dhe mas vërrimit kam këthyjt e shpia, e kam gjithë gruën, rejen në një cënë drupë. Shpia vë djekët. Kishtë e atë kukës të gjohë. Edhe, kur jam avyt, edhe një qene ka pasë madhe, ka pasë për i lirë, ka rritë atë qene, shumë i madhe qene shore. Edhe betër, zotë për tham, kam po qene të gjohë. Dhe dikur shtë të poshë, kjo e kërnjeshtë. Ja ka pasë si qene të gjëtu. Edhe, ka thonë edhe në gruja, mre, eja, edhe një nip, e nipim ka thonë, o, gjysh, a dëmën alonë edhe në e mëna vrasi lirja, edhe ka parë këtë mbiti, edhe jam organizu me shku këtë tokë, se ne e gjitha ne kanë djekë. E, jemi kemi miljarku, e me thonë drejtë, ku kam shku për herë dhe funit të vore i lirit, nuk kam djeshtë më e peshkëmi. Po, i sistimi familjës, Në sistimi familjës e unë e kam shku të borë dhe kam desë, kam pas vendosë mësë me shku për, më kanë një krejtë edhe kam shku për të tokë, kemi kalu 18 km me traktor edhe nuk e kemi ditë sa dhe shkujme, a dhe të më rrimë kufit gjallë dhe jo. Ku kam rrimë kufinin, aty, ku kemi rrimë, pa më rrimë kufin molit e sharit, e kam gjithë një kolon shumë gjallë me traktora, edhe nuk e këmë ditë se dhëtë na dëshkojmë gjallë. Mje po fatis ka bjerë zotit, edhe kemi më rritë në derin qafë Shqipë ose Globoqisë, është njefët,
Në kufi më ka ndesh që më ka bonona, një polis sërb, më ka njoftë, më ka sho, atë shomin që më ka bo, a kur një teme se kam dëgju. Edhe kemi kalu në kufinin shqiptarë-shqiptarë, se shqiptarë-shqiptarë, pa shqiptarë-shqiptarë, se e kete banonë me shqiptarë, edhe jemi vendosë, dikun pa ora 11, kemi vendosë në ora 2, një fshatë, Bojon të Maqedonisë, ku në kanë bëjë pritë, kurës së mujmë ja u harru atyne, në kanë bëjë pritë me atash ka kanë pasë, në kanë pastru, në kanë prumë. Mi bërë, kemi kalu 6 javë aty në shinë, borë, di, se që ishë shkombi, po ati që edhe me një planë, po deshtë ata seke dhe ta ka orë, William Vokerin e kam taku edhe Gjeksonin, William Vokerin e kam taku 2 herë ka orë, të tendi, edhe ka kërku, që të shkoj për Amerikë, unë e kam thonë nuk shkoj, unë e këtë fjallin krejzi se kam ditë atëhere, se shka dhe me thonë, unë ka thonë juar krejzi, e di që së përshkon për Amerikë, unë e kam këthy, unë e kam thonë se dhe të këthejtë në një përmet për këthysi, se unë e njësa atë e mërë para dhe të këthejtë e vorë i djallit, atë ja kam onë besën dhe atë jam betu. Edhe Gjeksoni ka arim i taku, mirë po kërësimi i gjendës gruës shëndetësore, më ka shti që më arë në ndi. Me një plan humanitar që i falëndërej shumë. Vajtët familjarisht pëstaj, në anglisht shkua të gjithë? Po, familjarisht kemi shkëtimi, o, këtu imi vendosë ma që serë në kanë pritë, nuk di se që shë duhet me thonë ma mirë që në kanë pritë. Tani u bënë shumë vite që jetoni atje? Po, tani u bënë stash 22-23 vite, u bënë ma shumë se 23 vite, jemi këtu. Unë jam mënu me dhonë të shka prej vetit, për shkak edhe qashës komtare, edhe mi palimderu popë dhe në Anglezë, për ata shka kanë bo, unë kam pas rrasë jam taku dyja, njerë kam pas rrasë taku me ishë presentisht ministri të një herë, a i ka shprejnë gushtimit të gjitha nonave shqiptare që i kam pas hundi, edhe më ka thonë banoj fort, më ka palimderu për shtatore në nonës Terezë, që e kam bo këtë në Manchester. Ku e vure në nënë Terezë, në shfar vëndi në Manchester? Nënën Terezë e kam vendosë, është me një lakësi për 2 metra dishka, janë 2 durë, është një simbolik e artisti që e ka zgjedhë, është në oborën e manastirit Gortonit, në qendrët Manchester. Kjo është një gazetari ju e pretit Koqona, nëse të kujtohet. Po. A peshe Petriti o kjo, Petriti ka mërë pjesë në, kur ka qenë zbulimin e shtatorë, dhe atë qëtëve dhe Javdërkova, kjo është shtatorë që kam vendosë në Manchester të Anglisë, e janë, është simbolikët që janë dy durë. Ashtë një dorë, për të tregoj simbolikën, ashtë një dorë e nanës të rejtë, një dorë e nanës i lirit, edhe kjo në mes tregojnë pleshmërije në shqiptarë. Asa e bukur. Ke bërë një gjë shumë të bukur. Në natë, gjithmonë mendojmë për dorën e nënës Terezë, kur kanë merak për fëmijët e tyre. Ku do qofshin ata? Shë që ajë nënë Terezë për neve është ka qenë ambasadori dhe tjetë ambasadori i tërë jetën sa tjemi. Asa mirë ke bërë, ke bërë një gjithë të shkëllqyër. Po, këtë vit pastaj bërë kullën e Ilirit. E këtani kam vendosë edhe plakën, ko bërë dhe djetori. Dhe tjetuar që kemi akë të në Anglije, kam vendosë plakën dhe kam falimderu edhe poplit, edhe qeverisë angleze për kontributin që kanë dhënë dhe mikpritin që kanë bënë në qytetin e Oldhamit, ku kemi qëndru aty 6 javë, e kam vendosë edhe plakën, e kam vendosë, kam organizu këtë turnirin e shajt, se kam posë dhe digin e shajt. Ja, një sekund, vetëm një sekund që të kuptoj, dhe mënë, kjo që shikojë unë tani është kulla e lirë cakës. Kjo ka qenë e djekën kati, kjo ka qenë që që thënë të na odë pritje, që që thënë dhoma, soba, që që thënë jo, odë pritjes, mirë për ka qenë e djekën e na e kemi ngritë edhe një katë, edhe e kemi bërë mërëmetimin, që kjo ka qenë edhe e kemi bërë që të gjendë. E ke bërë shukur. Shiko, unë do pi vërtet një ditë. Jo, mirë se vini në buke krypë kemi, që tërse s'kemi. Më trego vetëm për qëfar e bën atë shtëpi, e ke hapur për mësafir, e ke hapur për... Po, për mësafir vinë shumë njerëz e vizitojnë. Vinë e vizitojnë, po. Po, vinë shumë njerëz e vizitojnë, janë të mjekë pritën, edhe du mi falimderu këtë atë
bashkëshatorët e mi se prej gjakitem s'ka aty, po ato bashkëshatorët e mi e mirëmbajnë e ringati për çdo gjë. Qa ke pikturuar diçka aty në përmure? Po, është e Shqipëria, e harta e Shqipërisë, është. Shqipërisë. E Shqipërisë etnike? Qashtu më duket mund. Ashtu është Shqipëria? Po. Edhe janë fotografit, është, se dhja ke pa, është mrejnë e që është e mobilizume, e mobilume, e ka të gjitha ato mirë njohet, atë këtë janë aty, qa kemi mujtë kemi bon. Iliri, kur e shprehu dëshirën që donte të kishte këtë gjë? Si... Iliri më ka thonë në moshën 16 vjeçare. 16? Po, edhe ajo vranë në moshën 17 vjeçare, edhe ishme një herë bashkë, të apre a ishte për Shkodës, unë e për punës, edhe po më thëtë ta, dhe unë nuk kam e dik për e bo një kullë. Ta shë bo vritu, e pastaj ti e pa në kullën. Këtu janë fotografit për shemë kushitë dhe në bleri, ambasadori anglesë që ka qenë të kullën Ilirit, edhe shumë personalitetë këtu në Angli. Iliri, ku shkolloj në atë ko? Iliri ka qenë zanë si gjimnozë, i vitit 3 gjimnozët matematiko, drejtimi shkencave natyrorë, drejtimi matematiko. Ku ishte kjo gjimnozë? Në Kaçanik, gjimnozën Skënderbeu. Gjimnozën Skënderbeu në Kaçanik? Po. Pasaj kur nisi lufta e la dhe ishte në shpi me ju? Po, qëtë gjonët, me 24 mars, kur që s'ka levizi, që nga kemi qenë, hermetikisht kemi qenë byllë, s'ka mujtë. As me leviza, si që s'kur kur shqishish. E donë dhe matematikën e pëlqende? Po, e ka qenë në zanë, së po thamë që tash, po ka qenë në zanë shëmbullorë, në zanë gjithmonë i posheshën. Edhe një ditë për para e ka posë dhe tindjen, një natë për para, sa e shbro me 13, e dy tindjen e ka posë me 12. Edhe e pritë nëna vetë i thotë nëna Ilirit, se sëta që është që të është, po në që e me shumë shtje, edhe i ka thonë në në vetë, të të lirësën të aprita, në në të lindëm. Të të kënonë, vetëm me një gotu i ma bjenë, të se kam e shku në ruhe, të qërë të tyra jute, edhe e pusë në në vetë në bohë. Edhe prej ati momentin, vesh për ka orë, në kanë të gjupi gjumë, se vi të rëtumë, mëse ka po në në vetë. Këshu ja festoj dhe lindë në në Ilirit? Qashtu e ka festu? Kështu e atestojmë që të morë. Sa të mi gjallë, na me 13 prill, na kismet me 20 mars, dhe otojmë për Kosovë, e kështu të t'ja atestojmë që të morë, sa të mi gjallë. Këtë vdesë, mi shkojmë me ta e atestojmë ati. Ebe, si me ndonë tani, këta njerëzit, ja, si e mendonë, një 17 vjeçar tani që rritet në Prishtinë, apo në një i Shqipërisë, apo i Kosovës, si e mendonë do njerë që mund të shkoj roje dhe të vinë të avrasin, ose mund të luftoj për vëndin e të lërë shkollën, ka ndryshuar shumë njerëzit. Bota jo, bota është po ashtë agresive dhe luftarake, po njerëzit janë zbutur edhe sëqullur. Se di, unë e zdi këtu, më thonë të drejtën, njerëzit janë mashtru shumë mas pasurijës. Nështë unë ka thamë gabim, po jemi mashtru shumë mas pasurijës. Po du me thonë një dishka së unë jam i pari që kam bon pati kundën 4 tenisëve në komunë Kaçanikut. Se ju thëri bashki, po në i thënë komunë të jo është ma e vogël, komuna për bashkia. Jam i Kaçanikut që kam bon pati kundën 4 tenisëve, jam i pari. Me 24.2001, kam bërë pa di kundër të gjitha të nësërve që kanë marë pjesë. Po, a është punë nuk bëllë, në kështë punë nuk bëllë. Sërë, une si popë, nuk e urej, po kam urej të politikën gjithë mbërë, po ata zgjedhen, bërtit e kam në të njështën. Ata nëzërën prej bërë të dishka, a na i kemi mbi tokë, dhe në pishëzë. E drejt. Ata e nëzirin nga vari, atë që sështë. Ata e nëzirin 7 pashtë që tëjë 7 pashtë në tokë, a na i kemi mbisi për faqë të tokës edhe si ndërëmë. Na, unë vend me keqare shumë të madhe, du me thonë nishka me sigurit ndëgjurë si tuj dhe të ndëgjurën edhe shkolla tuj dhe të ndëgjurën. Shkolla tuja, nëzonë si tuj, arsimtar tuj, Ministria Arsimin, kanë duhet të bojnë organizimin
që sa ma shumë ta vizitojnë Kosovën dhe të shojnë ato plakë tufës e shaka bon. Nëse nuk preket me dorë, nuk shijet me sy, aja është një andrë, është një absencia abstrakte, po duhet shkohet në çdo vend ku janë bërë masakrat, shijet aty ku është, po ku ju kanë marrë ajo që beberoni që me gjatë që ju pa mush, asaj vajzës, asaj fëmijës, tre mujë, që aty duhet me shku me, me vizitu. Une kjus, dhe gjithë arsimtarë, Ministrinë e Arsimit të Republikës Shqipërisë, gjithë drejtorit e shkollave të Shqipërisë, që të organizojnë ekskursione, une e di se na nuk kemi shumë për me shkat të presim, po me bukë e mirësi e me zemër të të presim. Osman, ndërko që po ndodh një gjyq, u dënua komandanti i parë, duket se do të dënohen gjithë. Pikërisht për shkak të kësaj, që ne nuk kemi ditur të tregojmë që ka ndodhur, që në ndodhi neve. Si që zonja Gjunga, une herët i kam shkru edhe ministrit, edhe kryeministrit, edhe faqit, edhe Mustafës, ju kam thonë, ndërmerni di shka edhe pa dit në Serbijet. Se herë do kur do kemi me pa dit. Po, kjerë në tjenë përgjësi deputetve të Republikës Kosovës që kanë votu atë bleqë. Në tjetë përgjësinë aty në punës, unë zëtë mira me ato, edhe pse kam punu në gjyqë, por nuk do të mira. Aja është përgjësia deputetëve të Republikës Kosovës, që nuk e ka nuk gjishtin koke me thonë shemi të votu. Se e shpia dhe erë, e dikë mati tje ka paracinë Shqipëria, e konë gënjeshtre, e konë shtetit Kosovës, e shtetit Shqipërisë bashkë, pa qenë e konë dhe, me njëherë me pati dikë mati. E pra, kjo është problemi që të gjithë të turën ke shpia e verdhë, e nuk e erdi kusht e shpia e Ilir Cakës, që të kupton dhe qaj bën një 17 vjeçari, që e vran një dit pas i festoj ditlindjen e ti, hyri në ditlindjen e 17. Dëmëtor, si ka bon. As dëmëtor, me një gotë uj e me një të puthur në balë të nënës, po fjalët e tua, fjalët e fundit që shkëmbeu me ty, e takove ti? Une veç e kam taku kështu për sljati, ku në ka thirë, une kam morë, një netë në kra për më largu për shpijës, unë s'kam bisedu me ta në veshko e ka morë kufomën. E di që e ka morë kufomën, e di që e kam gjithë, e di që e kam fitë, po shumë interesant se unë e jam priku, se mësë ju kam thonë aty në dishka, këm gabu, po e kam pytë në pastaj, më kam thonë, ta qështë e ta vetë, e kemë rru, jemë rru në shtyre, këmë morë në gjyrën e zezë, a qështë që të duhet, kemë rru këtë në gjyrën, edhe ke thoni shalva, tjallë jemë është i fundë. Kas ke thonë dhe kur gjërë në ke parë në ruë, kur gjësë ke thonë. A une nuk di se shka këmë thonë drejtë. Po i kam lutë, ato më thonë, shka këmë fuë, ku këmë orë atim, kam thonë, na ke thonë, zbura më së mërzitni, ju falë në që i këni ruë, të shalva, tjallë jemë është i fundë. Kas ke thonë dhe keshë. A e më thonë, punë e mokë dhe emja, nuk e di se qish me përshku për njeri qenë ka i fort, me fort se gurë, që thotë, se mi vorës një më të vetë, shumë punë e ronë. Shkon, u dënua njëri për... Jo, nuk është dënu... Për gjallin tëndë, për njërës të tjerë që ti varës? Jo, nuk është dënu, duke akë si kësa ere për Kosovës, kanë tjerë dy prokurore, prokurinë specialit Kosovës, ati që isha të largu për Kosovës, ta ndë me bisedu, ta shumë jam të shku për Prangbi, e kemi bisedu në aeroport Prishtinës, ju këmë thonë me lekështu, original. Ta shë nëse së ndërmerni, une që 23 vjetë, që 23 vjetë për bonë, që 22 vjetë për bonë, që këmë pa ditë, ju s'keni ndërmarë kur gjo, nëse së ndërmerni kur gjo, ju lukë të mësja pas një informatë dhe pikë, se jam i zhgëni. Mi po ato dy prokurore, mu betun se dhe të bojnë pamun shumë edhe me siguri dhe të bojnë zbulim dhe të mirën në këtë rast. Do me thënë, 23 vjetë më pas, ti nuk di asë gjë. Cili ishte komandanti që soldi trupat serbe në fshatin tënë? Kusht të vrau djalin? Ti nuk di të thuash? Jo, zdi, dhe une e di vesh kretarin e komunës që ka qenë komandant. I kreta se pjesë a i ka bo organizimin, a i e dinë. Emrat i ki aty... Më falë, komandanti komunës? Po, kretori edhe komandant ka qenë. Ishte serb? Po, serb ka qenë. Serb. A i është dënuar? Jo, së dënuar, së dënuar dhe ka arë, dhe në 2017 ka arë lirë në Kosovë.
Të mërshme. Po shiqo, kur, unë e thash edhe ma herët, kur të banjë që të lonsht i gjona mës mirësh me... Unë e pëtëm, zëja gazetore, është... Ti kemi pas rase, kemi bisedu. Po shumë shtirë me bisedu me ato nona e me ato prind që i kanë hukmi. A besëm që ti së në kemi majtë bajnë, së në kemi majtë vjetë. Se ato kanë, se cëla e ka kanë i historinë vetë. Unë e veç jam një pike ujtë në që jam, që të regojnë i historinë. Edhe pse jam unu me bëndi shka, po sa kam arritë se di, unë e pa di e në pare kam bëndë, ata e këmë është me emën, me bëjmën, me numër pushkët, me krejt, me gjdo gjohë kanë, e sashtë me të organët e drejtsis me të bëllujejnë. Në më thënë, ti ke paditur, ti e ke bërë të ndën, ti ke marrë ku fomën e djalit tënë një ditë pas ditë lindjes, e ke varosur, ke paditur, i ke quar gjitha provat dhe s'ke marrë kur përgjigje për kusht të vrau të djalit. Jo, me 24-10-2000 nishën, është lënë dhe ingë. E të mërshme. Unë nuk di pse kemi fjetë ka shumë. Tamam. Ju dehu liria, na dehu liria, na dehu neve në demokracia, ju dhe liria. Jo liria, na dehu pasuria. Pasuria. Jo liria. Liria kur nuk na dehu, na dehu pasuria edhe hajnia. Hajnia, tham shumë. Se... Paraja jotja, paraja jote, nuk të dehu. Po, është shtirë me përshkruat, besot i kima ordhe mirë se vjenë dhe të mirë presim. Po është rasti fështirë, që me të vërtet, mas sa vjetëve, mas 24 vjetëve, kime përjetu shumë rante. Ambasadori anglez, para vore t'i lidit dhe para aty në 7 vore kanë metë aty, e dishka thotë, ambasadori anglez, në intervjiz, bële unë e tash mësë gutë pak, ta unë e di se shka kërë, genocidin që ka bo, Serbia, Miloševiqi, ta nuk është po kërkën botë, prej e tjerit e këtej. I ka denua që është për, e përshemë dhëheset e tonë s'ka më kurgjon. Kjo pagut, zëne gazetore, nëse zmerë të kurgjon, dhëtë këtë pagut. Më më bënë keqë ato që janë hau. Se sërbë kanë qenë okupatorë, në kemi qenë më mbrojt trojët e tonë e tinke, prakën e shpijës. Po, pak është punu. Unë thamë është punu pak. Edhe nga shteti Kosovës, po edhe nga Shqipëria. Se na, po du me forë të shkatë, po nështë së mameni, po du me forë. Syti kemi nga Shqipëria, Shqipëria është nëna jonë, Kosova i koshë sytë ka Shqipëria, Ilirida, Qamria edhe Maksia. Edhe Kryka edhe Lubina për qenë. Na i kemi sytë anë e. Na unë në kemi Shqipërit. E nëse s'na pranëri për fmi, zëmë. Shiko, Osman, edhe Shqipëria e ka zemrën, e ka gjithandej, e ka të përhapur gjithandej, e ka copa, zemrën e vuajtur e Shqipërisë. Por ama është... E di. Por nuk ka asë një dyshim që, përmërësisht institucioneve, të cilat ndrojnë... Se të fojtë për institucioni, unë më interesonë po. Kombi është bashkë. Kombi është bashkë, është gjithmonë. Më më interesën, politika mos më interesën bashkëqë, më më interesën kombi, më më interesën popli. Shiko, politika pa tjetë që në interesën, por kur është e pa drejtë, si në këtë rast, që nuk ka bërë asë gjë për të gjetur dhe ndëshkuar vrasit, se ti i ke gjetur vrasit e djalit, po ata nuk ndëshkuan. Ata nuk ndëshkuan. Si e ka emrin edhe njerë? Njëriu që komandoj? Radisav Ognjanović, aje është kryesori. Radisav Ognjanović. Edhe njërë? Radisav Ognjanović. I cili është tani ku? Aji ku është tani? Aji ka qenë kryetor, aji din gjitha gjonat, a djolin e ka vro një, e së më kujtojë të emri shtashtë më dhullë për mejnë, ata e kanë po kërë ka qujtë aji. Ka qenë edhe në Bosna e ka luftu, edhe ka morë Okilević. Okinevec? Okinevec më bëjmën, po së që sa shtashtë së për hopi,
Po e ki regjistrin aty, ku shkon që e ka vrar Ilirin. E ki të, ja ku më dërgua të regjistrin e sërbë. Ja ke quar këtë gjë, emrin e ti? Po, e po ku e diti që ai qelloi, apo të treguan të shpitarët? Jo, më treguan ato që kanë qenë zanë të robë. A të zënë robë që shpëtuan? Po, ato e kanë qenë gjarë, djalë jam ka qenë edhe 4 kushere kanë qenë para pushkatimit, ku e kanë vrar Ilirin, ku e kanë vrar Ilirin në lumë, Iliri ka qenë ato në lumë, edhe ka thonë Iliri, ku e ka po t'ja pushkatu vllavin, ka thonë mësë ma vrar e vllat, qka ose ka më të qitë fare me shkako, aj, prej bregit e ka gjyt, e ka vrar në lumë, aj. Iliri është vrar nësë lumë. Se sërët e kanë ditë për në gjuhën Shqipe. Edhe e kanë patë se kush e ka vrar. Pra e kanë vrar komshin të ti? Po, po dhe sërët e ka qenë këtë djetër. Se kemi lakë 60 km, që i kemi një ufna. Neve të kanë vrar, në kanë vrar sërët e ka qenë këtë djetër vendasë. Dhe asë kush nuk ndëshkua. Ata hikën dhe i morin në mbrojtje Serbia. I morin në mbrojtje që ka marrë gjithmonë, a edhe i shpallë heroj. A ke po që i shpallë dhe atë polisin në Mitrovice shpallë heroj, e po, e po. Ke frikë tani ku shikonë qëfar po bëjnë ata në Mitrovice? Ke frikë të kujtohen skenat e fshatit tëndë? Une kam një shpallë, une kam, që shëmë të kujtohen ato, po une veç kam një besim shumë të ma, që këfore Amerikanë nuk lejon ata me hi dhe është pikë. Por, shtetet bashkumet Amerikës e anë njës, na nuk duhet kemi frikë. E di që ka tërbulline, e di që ka me pasë, e se në këtë, por na duhet kemi masi qenë, se ato kur në plenjë. Është ditët e fundit të një viti që po mbyllen, të një viti që prapë nuk i dënoi dhe nuk i nxori para drejtësis vrasësit e djalit tënë. Për kundrazi, në këtë vit po dalin para drejtësis komandantët e UÇK-s. Do doja një mesaj tëndin për para festave, mesajin e i babaj që i dojgjën zemrën, por e ka mëndjen të nderoj djalin, të nderoj lirin dhe të jetoj për familjen që kam betur. Unë e kam një mesaj për të gjithë, se di e din, unë jam edhe poet 38 vje, pra. E di, një poet dhe prozator i shkëlqyer, që nena bën krenar. Po jo, është e unë e sa kam arrit nuk di, po e kritike e opinizusit, po unë e për vete jam mënu, po unë e kam një mesaj për të gjithë shqiptarët, janë ku janë në përbohë, të bashkomi, të jemi bashkë gjithë mund, vetëm të bashkomi, për kërës mund për nashtë të ndohë. Kaq, unë e kam këtë këtë mesaj. Nëse jemi të bashku, nuk ka kush, a nëse na njësme me partit politike janë shkoj, ka në arsët e shkoj nesër, na duhet bashkomi njëri me tjetërën, i plakën e të dukurit në negative, i lëmë gjitha atë zonkat në sveti e të turmi, një si vlajë me vlajë, motrë me motrë. Kjo është mesajin një fundë. Ndërsa unë të atëthem diçka, para shumë kohësh, para se të lindja, ka që më kam qënë shtazana atë kohë, bëra një shkrim, për cilin më vjenë shumë tur, tani që të dëgjoja. Në kur po qaja me dhimbje në tënde, më kujtoj shkrimi im. Shkruajta për Serbia afërteje, shkruajta për pranimin, që shqiptarët e Kosovës duhet i bëjnë serbe, se jam qinj. E bëra me një lehtësi në ati që nuk janë një dhimbjen, e umbje së fëmijës, duke të gjuar të mendova qatë turpi, nuk mund të shkruash. Jo, nuk është turpë, qërë, unë, vëtë të thamë, nuk po du më të arsjetu, po du më të avanë, sinqeresht, si më të rësetë. Edhe unë në një intervjist, kërë kam dhënë me 14 qëshorë, 1999, BBC, dëshë, gazetare Kristi Vorkë më ka pytë, kështë ori, për teksa njështë. Si e mendo një armarijë me sërë, unë kam pas një, asë nuk e kam bon mirë politikë, po ju kam përgjesh kështu, tekstualisht. Të gjitha të sërbë, të selit, ku i kanë qëtin tu, në gjokën e shqiptare, në tjetuaj në trojët e vejtë. Ndërsta, nuk ka sërbë që nuk i kanë qëtin dur në gjakë, e ti në ku e kanë dhenjë. Nuk i kanë thonë, në kanë di ku e kanë e kejku, në anë e kanë dhenjë në borë. Nuk i kanë thonë se kanë në borë, së kërë atë që kanë menun për nejtë.
Shtu unë ja kam thonë gazetarës, pisi vorkët me dokument, kam, shtu ja kam thonë, original. Se mu kur popit, mu që une të nëj politikën e të nëj, une të nëj, nuk i të nëj popit, se ka popit dhe mirë dhe kishë, e të shumë. Edhe ata që ke shkru, ata mësë, se ke di gjendjen, po kuta po gjendjen, edhe apes s'ki mu të hekë, jasoj se njëri du të me jetu, une jetoj këtu, i kam angles, i kam gjitha kombe, po jetoj mirë, s'kam kufa probleme. Jam e gëzuar që ti jeton mirë aty ku je, jam e gëzuar që i mbajta amanetin e djalit, dhe që jeta ka bërë të vetën, duke hecur për para, duke besoj të janë shkolluar një prit mbesat aty. Po, po, zoti se djeshtat, se më thason një djemë kone, kam 4 djemë, 4 reja, e kam 8 nipa, 7 mesa, 7 mesa, shpijen e kemi plot edhe, e kemi trashigu emnin e lirit, është 15 veqarë, një djallë, shëmbullor, që neve në banë, dungë të kërë shumë, ata e shumë i lirin e përpashëm, imi për tri, po ajna mundar. Po, po, alë zotit që ka ra për lirin e Kosovës, e shala tri, nuk e ke shpërtorin, edhe mutë një men, edhe shpërën për balën. Lavdi i lirit tëndë që ra për lirin e Kosovës. Ju falënderi shumë, e përshëndeti, jeni njeni ndër kanalet më të mira që e shikoj këtu në stop, edhe ju përgëzoj, e ju falënderoj shumë që keni gjithë kohë për mu, i përshëndetit të gjitha motët e vëzër, gjithë rinjën qitarë janë në të botës, vetëm të bashkohën, të shkojnë për parë. Falimderit. Hajde, e urime pesat e vitit tri, krishtlindjet edhe vitin e ri. Falimderit, gëzuar qofshe, gëzime paqen edhe ndafshe. Falimderit shumë. Falimderit. Tung. Ishim me Osman Cakën, i ftuar ju në Britaninë e Madhe, ishte djali, ishte babai i Lir Cakës, herojt Kaçanikut, i cili u vran nga serbët në 13 prill 99. Vite më pas, babai nuk ka gjetur përgjigje për të ndëshkuar vrasit e emrat e cilve ai ka quar. Ndërkohë, në Hag, po dënohen komandantët e UÇK-s. Gjërat shkojnë së prapthi për shkak se Nadeu Hajnia, thot babai i erojt. Mesazhit i fundit është të jemi bashk, kudo që jemi, qofshim bashk në Tiranë e Prishtinë, në Britaninë e Madhe apo Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Çamëri apo në Maqedoninë e Veriut. Kudo jemi, qofshim bashk, u bëfshim bashk, ndafshim të mirën edhe të keqen, se bashk nuk kanë çfarë na bëjnë. Përkundrazi, bashk të bëjmë një treg i madh dhe i vërtet. Andaj kemi hapur këtë dritare, një dritare në diasporë, në emigracion, një dritare në mërgim, një dritare në bashkim, një dritare shqiptare kudo ku jeni dhe flisni shqip, kudo e ti ka Shqipëri. Andaj të ftoj të bësh subscribe në dritare televizion, është e thjesht, nga 60.000 të bëhemi 200.000, të bëhemi 1 milion, të bëhemi 10 milion, të bëhemi aq sa jemi, të ndajmë histori tona. Kjo është ajo që na mungon edhe na mundon, ne nuk i dim historitë e njëri tjetrit. Ne nuk i dim, ne i marim me mend. Është tjetër gjë ta marrësh me mend dhe tjetër gjë ta dëgjosh. Po ju flet një njerëz i cili ka bërë një shkrim në 2013-ën, Serbia afër teje. Dhe tani ndërsa qaja nuk mbaja dot të qarën kur fliste babai i një 17 vjeçari që vdiq 12 orë pasi bëri ditëlindjen, për atë shkrim mendoja gjithkohës. Nuk është puna të turpërohemi për çka kemi bërë, po puna është të informohemi, të njohim historitë e njëri tjetrit, të kuptojmë, të shkosh ka Tirana në Kaçanik e të vizitosh kullën e Ilirit. Për të kuptuar që ka dhe të rinj që vdesin për liri, po, ka. Të duket marrëzi tani, të duket e çuditshme, tyqëria ty ke pas zyrësime dhe po pi hashash. Ja pra, s'është marrëzi, s'është e çuditshme, është e vërtet. Ka vdekur një djalë Kaçanik, ishte 17 vjeç, vdiq për lirin. Ju pafshim të takohemi përsëri për të folur për kam premtuar të flasim para krishtlindjeve për histori të bukura. Po, nuk ka më bukur se të vdesësh për liri. Andaj kushtuam këtë emision liris. Liris dhe gjakut atyre që u derdh, i cili kujtohet jo vetëm në përkujtimore të tyre, po për para aset mbyllet një vit. Njerëzit tanë që vdiqen për liri.